Këto janë pamjet e sulmit ndaj gjyqtarit të Vlorës Arqile Basho nga tre vëllezër. Seansa për zgjidhjen e konfliktit të pronësisë në një apartamenti është mbyllur me debate dhe akuza të vëllezërve Myslimi ndaj gjyqtarit. Pasi gjykatës i doli nga salla e gjyqit, Myslym, Fatosh dhe Elmaz Myslimi e ndoqën nga pasa të, ndërsa në korridorin e gjykatës e sulmojnë fizikisht dhe verbalisht. Policia e Vlorës menjëherë pas ngjarjes ka arrestuar në flagrancë tre autorët. Në lidhje me sulmin, kanë reaguar dhe kolegët e gjyqtarit të cilët të dënojnë ngjarjen dhe shprehin mbështetjen ndaj Arqile Bashës. Por nga natyra e vetë, veprimtaria gjyqësore shkakton pak naqësi ndaj njërës apo tjetrës palë. Por në një shtet të së drejtës, mjeti ligjor për të kundështuar një vendim gjyqësor është ankimi në një gjykatë më të lartë.